Ky emision mbështetet nga Hey Taxi dhe Camilla Chocolat. Mas ti u them se mu t'fani, mu t'fani. E pse s'bër për pola mu t'fani? Nga ton, nga ton. Nga regula të reja që i kam. Ajo ku m'lau në tri. Nga kam busë rëzit për pola. Mirë Roma. Ku gjenë me shku t'lu dhem? Temi një maxi. Ku? Temi një maxi. Cili saksisht? Nalë në Dragodan? Nalë në Dragodan. Po, nalë në Dragodan. Nalë vri, nalë vri. Mo shoka. Një sekund. Qa ka buhet më? Nalë, këm tjega se o bollo. Më vëllai na skuan di limuzin po mëmë. A më shë. Po do të shoh me vetë ja pas kamë si do të dëka. Ale do na pasëm çelni me pasishë. Okej, po mal divani shumë mirë. Jeni në Hey Taxi Show. Selim Pacolli fun do. Jo, jo, jo. Falet Berisha, falet Berisha. Ju jeni sonë. Stasia zvotën. Emrin? Miran. Mirani. Mirdoni. Mirdoni, edhe. Jeni në epizodin e 4 të Hey Taxi Show. Ky show ka natyrë të kuizit. Nëse do një ndërin minimaxi u shëj pa folë, pa pagesë si keni transportin, po nëse ju do një, mundi me kam pjesë e një kuizit ku mundi mi fitu dheri 100 euro. Ju vendosni. Unë po presë, drita t'ja ku në dhejës. 100 metra 4 orë. Banes, në jarë tjetër, Mirana po? Miran po. Mirani. A dhe në shtira? Të mbëgoja. Graj, graj, atë se përgjishëm. Graj, vrë që bëjmë lafë në rrëmë. Më tregoni në erë? Po, po. Po, po. Jeni pjesë? Pijim, soj fatë. A, te. A, te. Okej, okej. Mirani, Mirdoni edhe Doni. Donde. Epizodi 4, shkojnë. Ajde. Po, do të epizodi 4. Dhe eshta veç mi ju informu që tri pytjet e pare janë shumë kleta. Jënë ka 5 euro. Po besoj që keni me di. Dan të shtu... Janë sa për mi ushti në loj. Ani, këto ka 5 euro janë loj në Donit, na. Dan, Dan, do me thamë fillimi është me ty. Po. Mas dhe i vazhdojnë edhe 10 euro, 20 euro. Mirë, po i kena shtu disa rubrikat, cilat kena mi provu me juve sonte. Dani, atë vazhdojnë a me pyqen e parë. Mas të veç që keni lanë Dani në dorë. Dani, pyqen e parë për 5 euro. Qanë me lotë krokodili. I referohet njeriut kur qanë sinqerisht, sakt apo e pasakt? Qanë me lëtë krokodile? Po, është shprejhje kur një njeri qanë sinqerisht. Kino vaj me bo presion të është. A është e sakt? Miran mos i bo presion. është e sakt apo e pasakt? E sakt. Është e pasakt. Qigje e morë është e pasakt. Penol, që të dikon, s'ke e alone 3 euro të mijot. Okej. Veç pak, mirë. Mërë, so shmusha ja përshë rafë dërë. Mirdon, veç pak, mirdon. Po, no, ljede është. Nuk është e drejë se 3 pyjtjet e pare a gini lonë dorë Donit. Kështu që... E hangër më vetë, që atë të dërkojnë. Po, pëse po guzësh? Jo, pëse e po dalë. Okej, Donit. Pëse e pëse. A muna me shkru së të që le ti mësën këtë anë i këtu? Mi afton me për cjellë emisionin 8-10-30 në Klan Kosova dhe kam i përmirësu gabimet e ti. 8-10-30 në Klan Kosova. Sa ora? Vashtojna me 10-30. Në Klan Kosova jepët Hey Taxi Show. Vashtojna me pyqen e dytë për Donin, gjithmon për Donin. Donin, për nga forma. Shumë mirë Donin. Për nga forma. Cile është me e marë? 1 euro apo 50 cent? Për nga forma 50 cent është me e marë dhe se një. Exakt. Go! Qina, a për shef? Shumë mirë! Unë jeri në sëmpe nga bime dhe. E unë e kumë ditë që kënë jeri... Unë e dikullë e besoj edhe jëmë shumë rrë atë dhe jëmë shumë milion të. Se këtë është të cënë, të këtë është të cënë, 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 të Mirdon, mos i bën presion dhe s'pia për Amazon në tolë ka ju blinë kjo vetë. Qa është, kom nga ma. Qa besojnë ato? Nuk mi bojnë a presion. Vazhdo lushk, vazhdo, vazhdo. E ka edhe një pytje. Edhe tash është ka 50% i sakt. Kështu që e ka pytje në 3 për 5 euro dhe kena me vazhdu me fazën tjetër. Shkruja 7, 2 javone. 7, në vesh me motivu. Doni, dere që tash ti i kishtë 7 euro të fitume. A fja për kena i sakt? Doni,
Po. Pyetja e tretë për 5 euro është pyetje me 3 opsione. Do të thonë kimë zgjedh një anë, vetëm një anë është e saktë. Okej? Okay? Po. Pyetja është. Sa dëgjo pyetjen mirë. Sa këmbë i kanë 1002 pula. Nën A 2004 këmbë. Nën B 0 këmbë. Dhe nën C 8 këmbë. Nëse ki nevojë ta përsëritë edhe një herë. 1000? Prit me çfarë? Shumë mirë, edhe miras. Vetë ja keni lënë dorë. Fredni, dëgjoni. Ti do hofë se jam robës më të okej, doni. 1000 e sa pula ken? 1004 pula. 8 këmbë. Sa këmbë kanë? 8 këmbë. 1002 pula, më falë. 1002 pula, a i kanë 2004 këmbë? 9C. A i kanë 0 këmbë apo 8 këmbë? 9C. Dhe me thonë, po thuj që i kanë? 8 këmbë. 8 këmbë. Po. E sakë. Sepse 1000 dhe 2 pula i kanë 8 euro. Nuk po në sponë e kje, shafë fillim, po? Doni, fillim e ka një skeq, po tash. U përmirësu, në gjithër 2 të shumë aktiv e kolë. Okej, 2 përgjigje i ka të sakë. Bravo. Po kalojna. Të Mirdoni tash. Kërkesa është për Mironin ose Mirdonin. Mirdonin. Shkojmë me Mirdonin. Na, shok, jep. Ja, ja. Në tregoni një barcolit, ose një tregim që ju ka ndodhë së fundmi, të shkurt dhe interesant, shpërblimi është 10 euro. Dhe më thonë kena kalu në fazën e 2. Cili po e merni? Apo të 2, së është problem? A, dhujna 2 një zeri. Hajde kore, hajde kore. Jo, që orë një, për ta kalëzë, shumë interesant kove të mundit. Okej. Okay. Së më thuj tani, e kishë nash. Jo, cërë nash. Ca toa ki një ta? Në gamë. Po shkojna me tregim, shkojna. Ka ndodhë, me thonë. Po, ka ndodhë. Ose prit. Po ndodhë tani, lire. Okej. Hajde. Kja është të prit Mirdonin me një kafe, në darë tiru më që të kurina dhe... Erdhë mrema, tha... E vlejta një kjerë. Mirdonin? Hajde për hajrë, tha hajde del jashtë të këshyru. Dhe dule jashtë. Kur bret Mirdonin. Se e kom një përsipje që kjo nuk është tregim. Shumë interesant se pikeshët Mirdonit. Gua të i fund ka dojnë më sukët i t'jakë. Gua, me që më shkët se shumë interesant. Gua, se të gua. Elë... Elë më sukët të keshë. Për... Hajde, po të gjojnë. Peshë Mirdonit jashtë, ta shumë Mirdonit ku kjerë. Tha, a mi një 35 euro dha se më kalon kjerë në rrugë. Tha i vjetë, tha të thirë. Ne i farë marimonga, ne i këndë pa që të dejtë sërvesë. Su që s'ka kjerë. Interesant, interesant është, po du me ju vedi qka. A e keni shoqnin gjithmonë gjithto që e prankiratni me thonë, ja lëshoni forit, gjithmonë jo një tjetrit? Pe që e mojmë vetën me në pohullë, për është. Dhe me thonë ti se a ke dhonë 35 euro, jo? Jo, jo buna për herë për një me dhonë. Okej, Mironi, Mirdoni edhe Doni. Këthejemi mas një blokut marketingut shumë të shkurt. Në këthejemi prapë. E re, qokolat me biskot ideale për ty. Ajo vjen me tri shije, karamel, qokolat e bardh, apo portokal. E te, zgjedhate që të pëlqen ty. Gjopjo ring, nga Camilla. Prodhon produkte me qokolat të vërtet, pa përbërës artificial. Shija që po e kërkoni, Gjopjo ring, nga Camilla. Kthehemi mas marketingut me Mirdonin, Mironin, falësi që të më të harroj, edhe Donin. Dume ja usek që thash, pyetjet shkojnë t'u vështirësu, rubrikat shkojnë t'u vështirësu, shpërblimet janë ka 10 edhe 20 euro.
Kështu që, deshta me albo me dhije që i keni në dispozicion tre gjokera. Njën është me ndru pyqen, tjetëri me telefonu mikun, dikon këndo që keni qef ju, edhe gjokeri tret është me pyt një kalimtar të rastit. Pytja për 10 euro. Ta shpja angazhojna edhe dani. Okej, okay. Cilin nga këta mendje ndritur, shqiptar, kishte thënë, vërtet, kemi bajram dhe bashk. Me po shqiptarin e kemi bashk. Bravo. Nën A. Miran. Pashkovasa. Lëmgoja. Nën A, jo Pashkovasa. Se të shush. Faj e konica. Te përshat jam u mishë i kohë, më bëjt i hopër basë. Në që shumë, shumë mire këta. A të të gjoni të shumë? Në shumë të shumë? Po e kërët mes më të gjoni? Ma, më zumë shtenë e në atë muhabet. Po, shumë. A të të gjoni opcionit. Po. Nën A. Na e më frasheri. Nën B. Atë gjerëqfishta. Se nën C. O dhe ma? Fajkonica. Së është fajke? Okej, së është fajke? Fajke nuk është, nuk është... Fajko nuk është? Nuk shkru fajke. Kifa nuk... Kifa si ka rrëk të tema, kur? U fal emnin të djallë po t'arri? Farisi. Farisi. Edhe gjerë gjë po do këtë pak i të shumë. Edhe gjerë gjë është pak i të shumë. Qështë ke kuj i dyte i... Qështë ke i dyte? Veç pak. Gjerë Fishta, Fajkonica, edhe në e mbroshë. E para është... Na imi që kjo është. Jo. Okej, është na imi. Jo, dole, mos mërë tur të na jena të le shumë mirë me veshë. Na imi, o Gjerë Fishta, apo Fajkonica. Ti e eliminove Fajkonicën me në është. Okej, okay, kanë met Naim Froshe dhe Otjes yeah, Fishta. Fajk, a do një me përdor një gjoker, me ndru t'i ke fundit, nëse nuk e t'i... Ja, ja, për jona ma vorë me ndru dhe Naisen, herë atë është me ndru. Fajk e sështë. Fajku nuk është. As Gjergji nuk është. As Gjergji nuk është. Nuk është. Jo, jo, Naim Froshe s'mon me dhokë të kasherët. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, Gjergji Fishta, ja Fajk të njëta. Da me dhe ndashtë të është Naimi. Naimi s'ka ta kështë shkort. Ti e si në rotë ma e vjetër, nuk i nje këta. Naimi s'ky është, po ti e hujë të cilë nuk. Nështë në sekundë, Doni po thot Fajkonica. Mirdoni, qa po thot Mirdoni? Unë edhe familja jem, jena për Naimi. Naimi. Hënë e tënë, Naimi pej kurit e mojnë anën, u kom, e si thonë... Mirdoni e ke krytë anë. Unë po thonë për kifën, Fajkonica. A unë kisha preferu me telefonu migun ja me ndru. Tek po thot që shtu nuk e kisa. Absolutisht. Gjergje ka thon. Ja më tash të pëta pranoj. Po ti jo për pranoj. No, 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 no. No, no, se definitivisht të tret kemi qenë nga bje. Kështu që pëmbojnë atë që... Po ti qëtë me ata ka zdojme se... Po ti ka zdojme se ketu e u. E pëse kush më ka thon? O të gjerë shpisht të ka. Po ti mos u gotë dhe? Berëm rrët! No, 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 si jam pradoj! No, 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 si jam pradoj! Ske, le të shkojnë, meri s'tu dhe teva. Hori mos ja pasë. Ja, ja, ja. Spital ki me arëgjumë, gëmë. Jo, jo. Se bërë natyre, vërë. Amo, edhe për pyjtje tjetër. Mirdon, jo, mirdon. Dhe qëmë veç një sekundë. Por zot një ju, nane kjeri po dalë. Jo s'po delë. Ti e the përgjigjen tonë, doni përgjigjen e vetë, edhe... Na, jena, ishafë, ishafë, rejë për që s'ka thonë kipa. Me qenë se s'do t'mi unimu, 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 Ndrojë pyjtje, më okay. Asë mos në animo, asë kërgjë, ba të thomë, shojë mos imë shumë. Mirë shumë. Unë e të provokoj ty. Okej. Okay. Këm drejt me të provoku, ma ca këtë një një të somë. Cila ka qenë, cila ka qenë, se gati jena me mri. Cila ka qenë, dopsia Akilit. Dopsia e kujna? E Akilit. A për më vërtej e bërë co, batën e. Qërbo njere, Milano një dhe nësë ka... A kine vendos? Po, Miran. Femra Akili. Farinderit. Bravo, Ben. Qe dora, qe për femra të gjone? Femra është. Do pësia Akili të shtemra. Êshtë e sak. Dheri tash i kini... 10 euro për dregim. 10 euro për dregim. 12 euro i ka doni. Edhe 10 euro këtu. Mironi, tash që ka qeni sak. A ma vërre pas euro për 32. Vazhdojna me rubrikën e pare, cilë është me juve, është në rrugë, sa herë, se gati jena me mri. Dëgjën e kongën... Trejtë më së më në shumë. Dëgjën e kongën e ullë pak intensitetin. A, e ullë me t'ka. Se jëm të ju që shumë shvejtë dhe s'kini me mri dhe në fundë. Dëgjën e kongën, shpërblimi është 20 euro, nëse dini me kënu kongën.
Unë po jam shoj. Po sot do të sot. Është kënaqur me këtë llosin tash. Cili është? Cili është? Kë llosin ditën e fundit? Kë llosin? Mirdon. Diska për muzikë po? Mirdon pashtit je nxjerr shumë keq te Fajkonica. Po jo do kunzeva. Ne ai froshëri. Veç gjashtë fishtën se ke përmend. Kështu që tash e përmendëm edhe ato ka fundin nuk na nxjerr pat pa rregullsi. Je që ka fos pa rregullsi. Jo, jo. Unë jam i paknas edhe ku ma anku. Absolutisht. Po pa rregullsi jashtë shore. Po çirimet ekziston, unë të kom nimu. Kam votu votën, ja kanë qitën. Po ty po thu që jë më kom një... Vashdojna me muzikë. Nuk e ka si tja rove. Nuk e ka si tja rove. Atë vashdojna me muzikën. E qështë që ke puna e muzikës? Duni me knu. Duni me dit tekstin, me knu baka shumë ritmin, shpërblimin e kini 20 euro. Jo ma shumë se 30 sekunde. Atë vashdojna? Po. Gati? Tash. Mirdon krej sytët dhe i kena? Hajde, kështë në krej në birat sytët dhe qyve. Meda. Na du të begnu, ha? Po, jo! A ka mënë si pak tërë? E përshën dhe s'pravë një të të rëvin! Nale! Ne mën timis... Personal, ne mën të orkestrës... Falip verit, falip verit, qëmë! A ka mënë cilë e të atë rëgjitja shumë të madhe, pa, ne? Hajde, jo! E të të va, po? Kurpa të një... Se do ta kem gjerë Kurpa tani ljullet bukur Tar se do ta kem gjerë I ku pjutur oj si pjutur Edhe s'mu Mirë shumë e keni ditë. Normal që këna ditë. 20 euro. Po me bam që është na me muzikë. Por me u këthy prap me fazën e tretë. Mirë doni, doni dhe mironi. Këthejme shumë shpejt. E re. Çokolat me biskot ideale për ty. Ajo vjen me tri shije. Karamel, çokolat e bardh, apo portokall. E ti, zgjedhate që të pëlqen ty. Drop Your Ring, nga Camilla. Prodhon produkte me çokolatë të vërtet, pa përbërës artificial. Shija që po e kërkoni, Drop Your Ring, nga Camilla. Themi pas marketingun me Donin, Mirdonin edhe Mironin, apo? Po, po. Shpresoj që s'pja u ka po jemra. Jena gati me mrite destinacioni ju, kështu që... Ups, e kena edhe një pytje për 20 euro. Mos harroni, i kene edhe 2 jokera në dispozicion. Qarë jokera? Ja, i marrë shpesh ata. Jokeri me pyti kanë rrug edhe me telefonu miku. Hajde, vazhdoj. Pytja. Kush e shkroj Macbethin? Ja, Macbeth. Ja, unë shpejon si jam pasha një zot. Ja, Macbethën. Ja. Ana e vënë çaf me kafshë. Po pse velidh me shpion? Ja, ja, ja. Pse kse përgjithësi e mëmohet na për Macbethën? Ja, ja. Pse po shënon me natën e fjalë? Ja, ja, ja. Pse po shënon me natën e fjalë? Pse më shtit tira? I am gachu. Ku ka qiu? AKI. Ah, goja, pse vjen? Do. Hajde ulura ata no. Si shpejt ju? Ato aty ku ka shtirë. Macbetha, do të bëhet edhe me vet. Hajde, kush e ka shkruar Macbethën? A pe thërni? Apo gati jena me mrin minimaxi, kështu që ja, që unë Serre kek. Do të thirr kesh. Veç mamore fjalën mbi goja. Kek është shtëpiza jone. Ta kanë fort dosje, ja thirrën këtu për të jesim. Keka. Po. Zhvillamë.
Bën mirë aditja. Krishnik. Kek? A, krishnik. Për kek s'kisha dëgju kur, kështu që... A, për falë që gramatika, në avarë. Nemesian. A, nemesian. Klute. E kur të hojna po këta është folë, kështu shlirohesh, a? Veq i ndenë shqiptari. A, da. Keka? Kek! Jam Mirdoni, prej taksi show. Hej taksi show. Ves pak... Hej taksi show. Hej, jam hej taksi show, më karoni pyetje shumë. Se jena nemesian live, kek, në dëzgjëm klutna. Ama mu. Okej, nga me t'lut, nga ljus kemë se s'kam dhe minutashëm. Nga, jam e një taksi, do farë drita mi kanë dhejtë, do pytje pu mi bojnë, zdi qa pu bojnë. Ma bojnë në pytjen, bravo, ma kanë bojnë një pytje ku shë ka shkru një var libre, ti më një bjefien, ku e ki t'jolin e kapë së ljus kemë. Macbethin, okej, ku shë ka shkru brezit Macbethin, se morë me thonë, për që ashtë më tha dhe kë. A të thash i Shakespeare-in? Mironi e ka ti... Për një shumë kik, se të shapë... Mironi e di, ti thash Shakespeare-i dyrer, po Dani nuk e lege. A po, a? Do me thonë që të ekip 5 euro ekipe i do të për Mironit. Shli. Shakespeare-i si që atë e më kërë kërë ka shku. A ti a kemi mu, do me thonë. Kek, falim dirët shumë. Ti a pas keni mu, kek. Kek, thirëm si dajt pej taksi, thirë i lës kërë të hongë, shafa im dirët shumë. Ndërbreje. Thirë i kur dalë jashtë, se s'pëmblojnë me zgotë ma shumë këta. Hajtë se pëtë pëtë e taksimetri. Hajtë, jenë se më gotim rritëm. Me po mdo këtë fitum. Keka, shogu ju, keka. Po, që e përshëndesim shumë keka. A, skenarist i unë. Sepse ka ditë shumë let. Skenarist i punës që e voni, me Vines. Make sense. Është i sakt e ka shu Shakespeare-it. Që 20 euro jam sakta për këtë përgjigje. Edhe diçka, kena mbrin destinacionin, a mbrin Minimaxi, ku mpru ku duhet, shpresoj që keni kalu mirë, tash për fund, e keni edhe një loj, edhe kjo është në vlerë të 20 euro. Uj, shumë, haj, po së të dhe është bërë qëtë. Po, di që është marrë, si zga bërë shumë, tash garant, dhejti në i kondicina. Janë tre personaje qëtu. Njani prej juve ka me vendos me qelë qëta me shiku kush janë, po pa i pak të atjertë. Edhe ke me vendos njanin me imitu. Për me imitu, për alojnë. Këta kanë me tentu me qëllu cilë është përse. Këtë është në karametet e hekë, përve. Ava, unë e ta imitu e pra. Ajde, okej. Këshërët parin? Tepe imitem. Tepe. Mirdon krydonash, doni krydonash. Ajde, ajde. E, asë njani s'kom me këshu. No, para kamera. Hajde. Para kamera me qëta? Jo, këshërët të tani cilin e vendos, që do e qesim. Qysh me mja përshkru të ashtu në këta? Këshërët dytin. A, këj këshërë tri, a tani vendos cilin? Ama, edhe vendosin janin, do me thonë, edhe tretin e kishtin. Mose këshërë mirë don. Po nuk du se duha lomë. Okej. Ja, jam shumë fan. Ja, le të pashanej. Se kimi, se kimi. Se vendosin, që të me shkru e treve? Po. Cilin e ke vendosë? Me emitua. Arrushen. Tretën. Qido? Qita tazë që ka pëndurë. Okej. Vesh më shqefe pak se jem të posë. Kam qenë mos këshyrë. Ja. Jo, ta më puna. Dan. Dani, a? Dalim, Dani. Amerika, Dani. Besoj që dërri qëta është të geni po, cili është personajë. Shkojmë, 3, 2, 1. A përse ne aj që dhëtë në gjithë emision është hirë raporë që publikisht pesam. Milajmë se e ka, milajmë se e ka. I kumë thonë ekipës që është shumë e letë. I kumë thonë. Ane, a bënë një tjetër, bro, a bënë dhe dhëtën. Bërë dhëtën. Besë unë e halal. Qasë është e halalës në knoshë. Qa bënë dhëtë? A kësë gjithë që do? Po. Pytja ju një... Tere, a bënë të jetë? Trija. Okej, trija. Ku pëjët një jëta? Veshtë e trija. Për në merë allaj rrëshe, e kanë cak, kina me... Privatniku të i tja përë të tjetë të dhvira të ume. Qe? Oooo, e se si afshin një hojnë. Qe kështë e dyta, edhe pse kjo është veç për fanë se e kanë qëllu, do me do 20 eurë të fundit i kanë siguru. Shkojnë. Shkush. Voli ka vojnë. Tjetër, tjetër, themi me Mironin, Mirdonin edhe Danin 90 euro të fitume plus 2 që ja ka premtu Mirdoni Danit 92
Minus 5 që kanë folë kekës. Ta thash ton. Ta thash ton. Vetëm një sekondë. Mor, mor, aksioni kret. 90 euro në zarf. Sa është? 90. A e mamë? Jep jam në erdhi. Jep jam në erdhi. A më dy unë tavo. Ti çfarë të mos më zgjuar? A më dy unë tavo. Jep jam zonë. Ja, ja, çe. Çe asnjë unë bëni as. Moje, moje, moje ti. Moje, moje. Moje, moje. Jep jam. Jep jam. Ani, ketë. Ani, ketë. Ani, ketë. Ani, ketë. Jep jam. I po të minuta tua, vazhdo mirë dhën. Jep jam dy, jep jam. Pe çelëm kuletën. Jep jam dy. A të dy euro. I ke folë. Ja, ja, paske. Jo, ç ç ç ç ç. Jo, ç ç ç ç. Ç po shoh 2 euro, po shoh. Si jap 2 euro mos u bëj. Ani, dy ka 50. Një gjys. Një gjys. A bën një gjys? Jo, jo, jo. Ke thon 2. Një gjys ja dhon ne tani benisët. Ja, ja, ja. Çe një 60. Një 60. Një 60 ballen, hajde, më shëllo. Një 60. Një 60. Ani, ne vjen. Ka dom mos u gjeshet për pak, veç pak. Ani, ne vjen sta. E ditesh eksperiment. Ani, hajde, urë 60 cent për juve. Në thënë euro 60 cent. Ka një çokoladë dopi orin nga Kamila. Nalë? Treta? Edhe për ty. A tret ka një? Edhe për Donin. Që edhe për Donin. Faleminderit shumë. Unë jam knaq. Po pse? Çfarë? Mos të shihim këtë për mënyrë se vetë brizëm. Lirë 40 cent, vetë ja marr çe çokoladën, edhe ti barazon me Mironi. Mirë pa Mironi, mos të shihim këtë për mënyrë. Se to vetë shkruaj. Faleminderit. Mironi, Mirdoni dhe Doni. Po, bosh. Na, mirë që keni qenë pjesë e epizodit kodë. Bosh, zonë. Faleminderit. Perfekt. Përshëndes. Pse që jemi. Edhe na vaje na knaq, dinë për dinë. Na mbron me bash shumë apo jemi bash. Vetë fermi, jo, vetë fermi. Hajde ne shtu mëna mor, mëna çuçi. Makje thyra me sa. Ne komponi pas puma, komponi pas puma. E komponi pas puma, çfarë? As kena didas. As don min do. Hajt këshiri punë të tua djallë mos. Okej, natën e vi. Hajde puna. E sukollat mua mamur këta si dhe ka vore këshiri. Der 40 cent. 40. Kemë borx.